provova rash për tokë. Shumë. Edhe po me dashje, po me thonë kur s'do të shkoj në qytet. Kapelen për këtë punë që thujnë ja vendosim, emrin si e ke? Lori. Lore. Po. Tër ditën këtu? Po. Apo lodhesh? Shumë, po më shumë jam e lidhur. Dhe i du. Prej nga kjo dashni, po besoj je inspiru prej babit. Po, ai ka nis për me mësu. Ai, kur kam hyp për para, babi më tha, a hajde hyp, hajde se të mësoj jonë. Kam nis, më thonë, ata nisi për me hec pak vrap. E provova rash për tokë. Re për tokë? Po. O lëndove? Me shkeli kali këmbën, por isha mirë. Mas da ditësh, u hypa për m'kall. E pata frikë, por u qova prap. Thash me vete kur mos dorëzohem. Sepse më shumë sa i du, nuk do t'i lej kur. A beson edhe ti në dashnin që e kanë kuajt mes njerëzve që e nin ata afërsinë që e kanë me njerëzit apo jo? Po. Se po të shoh shumë afër tash me to. Unë e di se kuajt edhe me pas frikë, ato e kuptojnë. Atë ke dashni, to të afrohen. Gjithmonë sa herë janë njerëzit që dojnë me bë foto, këto afrohen, po kanë frikë. Sa herë të afrohen, kjo largohet, se e din se kanë frikë dhe nuk dënë. Tregom so viteki m'fal. So vjeç jetash? 12. Me qenë fshatit Fisht. Po, E din historinë. Ke dëgju për atë Gjergj Fishtën. Shumë. Në këtë ditë që i keni hap dyert për ditët e Fishtës. Çfarë do më thoni ka për ty në fakt? Je shumë e lumtur që i takon këtij fshatit që ka një histori e një veprimtari të madh po besoj. po. Dhe mu pëlqen shumë, sepse edhe disa vitje kena jetu në qytet, 2 vjet, por më shumë babi më tha që të vim këtu, sepse e fëmijë vogël na ka thënë që ka vu shkopa këtu, kjo është prona ime, edhe kur arrit ka ardhi këtu e ka bë. Se A pëlqen jeta e fshatit ty? Shumë. Edhe po me dashje, po me thonë kur s'do të shkoj në qytet. Kush më thon? A po të pëlqen jeta e fshatit? Kur mos e lësho, mos e dëgjoj babin. Si e po të emrin edhe një herë? Lori. Lori, urritsh me tanat mirat. Vëri. Ju po i thoni tanat, tamam shqip edhe mu më kënaqi zemrën e faleminderit shumë që qëndrove afër Dorit edhe sot më humshet. Ma hija këtë frikën tëm. Faleminderit shumë, shumë faleminderit. problem. Shumë faleminderit.